Gjenerali shqiptaro-amerikan Muharrem Maralusha ka komentuar gatishmërinë e Gjermanisë për të rritur numrin e ushtarëve të KFOR në Kosovë përmes një dërgimi të kontingjentit. Maralusha në një postim në Facebook u shpreh se pavarësisht këtij njoftimi nga shteti gjerman, diçka më rëndësishme po ndodh në përpaskena. Ai tha se në bazë të raportimeve Turqia po planifikon sërish të dërgojë kontingjent të rritur ushtarëve për t'u bashkuar KFOR-it në Kosovë, ku përmes kësaj po synon që si shpërblim komandanti arshëm i KFOR të jetë gjeneral turk. Por gjenerali shtabi turk e ka një kurs që do ta çmendë Serbinë qoftë se ky propozim është i vërtetë. Turqia po kërkon si shpërblim që komandanti arshëm i KFOR të jetë një gjeneral turk.